Thjesht gjithëve ju mungon arsimi, ju mungon arsimimi. Prandaj ndodhin këto gjëra. O djali, këtë djali atë me fëmija se ke hollin nuk. E, kam djalin këtu, në vend që të flente djalit që të qetësonte, të shkojnë shkojnë nesër në shkollë, gjithë këto shqetësime kot, duke pas mundësi që juve keni mundësi mos t'i përmendni ca emra, kur ato të tjerë nuk kanë dëshirë t'ja përmendni emrin. Dëgjo, Kur tjetri nuk ka dëshirë. Sa më shkruajti dhe Alda. Më mirë me mbyll këtë temë Xhaxhi Titi, vetëm ishin diçka Ajo, gjakgjithësi e loje. Jena rrit. Me nuk Dëgjo, bojnë o ti tja. djalë, o ti As djalë, më o ti djalë, dëgjo mua, dëgjo. Jena rrit bashk, janë rrit bashk, o ti djalë, dëgjo mua, o ti djalë. As ti më O ti lera hapë, djalë. burr, ose Janë ma taron shoqe fëmijërie. fëmijërie, dëgjo, Serena Ma- ma dhe taron Giovanna janë shoqe fëmijërie. Dëgjo. Po i, po shë të folti të kush. Po mi mos jam duhet thonë gjë unë, janë shoqe fëmijërie. Ka drejt ai. Ka drejt. Prit, Dëgjo janë Xhaxhi Titi. Prit aty. Janë shoqe fëmijërie dhe janë një familje, kanë qenë një familje jashtëzakonisht e mirë. I kanë rrit fëmijë, tre fëmijë kanë, më kupton? Dhe këtu ato kanë qenë vegjël, janë rrit para syve të mi. Largoje thënë Serena, Astridin, krejt Giovanna edhe Pse të largoj Alda. Astridin tash Prit pak më të lutem, Pse një të largoj, ha? Po prit më të lutem. Unë nuk jam, një gjë, unë nuk jam tip agresiv. Më fali minut. Unë nuk jam natyrë agresive, se Po unë se jam i ka shkolluar. vajza, mor Më kupton burr. mua tash, se unë prekem në këtë rast. Hishe thënë krejt. Po mi më hiqe, hiqe, prit tash. Po, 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 Shpjegoj këtë djalin. Pak më Xhaxhi Astritin. Shpjegoj këtë djalin. Qo se vajzave ka shoh? Okej, nuk po ka shoh vajza. Prit ta shpjegoj këtë djalin, prit ta shpjegoj tash ti, prit ta shpjegoj tash ti. Dhe unë nuk e ndigjoj mua. Dhe ne unë e kisha diskutuar më përpara me vajzën. Dhe i kam përcaktuar sa gjëra që fil nuk duhet të filma, janë persona, nuk duhet t'i përmendësh. Pushoj e më të çon të ngjoj. Pushon Po, Xhaxhi ngjoj. Titi. Unë prekem, prekem më Mos djalin. mos u lodh, mos u lodh, ke drejt Xhaxhi Titi. Po kam turpën më djalë, se janë i kam kalu mirë me prindërit e tyre. Ik asi ti se nuk je për live. Ik, nuk e mira. ka shoh, Ik se si të kuptu live-in, se janë të më thënë komentet ndrysh. Ik. Po ti djalë, Ik me me Gucci, lutem. Edhe djali jem ka kalu model, kena kalu model me familjet e tyre. Po Po ik, o shok galer. Vetëm që thotë ta vera. Po mi më ke shkëpuar se fama, fama. Tash ti fama kështu Po, e e, ka. të Sa shoh. ato vajzat janë të famshme. Hajde verë, Sirena është e famshme. Hajde verë, Po do ta ti, kuptojnë tash ti. O ti djalë, jena në rrit. Nuk je për live ti asit. Ik, ik më Nuk rahat. je për live. Ora s'jam për live, unë normalisht. Xhaxhi Titi. Çka ka dha jemi Po si vetëm mos e lë Serenën të bëjë me twerk në live se ja bllokojnë live-in. Ora mirë, o mirë, mirë. Ju unë unë nuk jam për live. Unë kam studiu elektronik, më fali Jo, minut. mos më qesh, Kam studiu Xhaxh, po ta them elektronik. me seriozitet. Prit, prit. Po dhe unë që kam studiu elektronik dhe kam mbrojt anglisht, unë nuk jam për social media, nuk jam për rrjetet sociale. Po, Jeni do, juve, çfarë i vajza, jeni po, juve. Unë nuk jam, unë kam aman, studiu o, elektronik, unë nuk bëj për rrjetet sociale. O baba, ka mundësi me hik. Mirë, hik tash. Po, E morëm vesh. Vetëm mos e lë, mos e lë me bë me twerk në live se ja bllokojnë. Ik, Po mirë. sa punë tua këtë më burr, po nuk Mirë, do të katrosh një gjë. nuk përshëndet Gucin O, edhe i Guc, tash. O çi gjë më shpirt. Ka njerëz. Ah, shqyqyr. O ti Guc. O Guc, një gjë më djalë, një gjë më mosha. Me të shoh aty, më fali minut. Ti e fut në kokë. Jo. Mos më thuaj mua të Prit. masha. Ty ashtu baba. Prit, prit, e fut Mos në më thuaj kokë. mua të fjalë. E mendon. Mos i thu ashtu o ti. Jo, më jo, e mendon, e thot prit i herë. Një gjë. A ja vlen, a vlen ta rraf këtë njeri që më ka shajt apo jo? Prit, pa e marrim si raste. Po them- po them ke E drejt. ke po. logjikën Edhe këtu. Al, edhe Alda sa më shkruajti, ke drejt. Ishte vetëm ishte bërë me nerva, ishte nxeh loja, nuk është gjë serioze. Mos u mërzitni. Që të pa nerva. Po, mirë, serioze tash. Fal minut, Serena, një gjë, Serena, ju tash Serena është e famshme. E ti je i famshëm. Tash i Giovanna, Alda njërën janë të famshëm. Priti fije. Janë të famshëm si janë në rrjetet sociale. Tash ti, dëgjoj mua tash ti. Mirë, po neve, unë tash ti, Nuk e mësu këto. unë nuk jam, unë futem me kalu kohën, një gjë. Tash ti, unë tash ti, unë nuk du probleme në familje Mirë, kot. ik tash ti. Probleme kot, të Në rregull, ik, ik si jena ne këtu tash, ik se sa Po të Xhaxhi kuptu. Titi, Po, mi me vetëm ka dalë. po e kape duke bërë twerk. Mos e lë të bëj me twerk. Natën mor ta Mos e lë të bëj twerk Xhaxhi Titi se ja bllokojnë. Po jem as ato. Jo, mor burr që më duhet mua të bëjnë tork, do ja mbyllin, do ja mbyllin siç e kanë mbyllur të tjerat. Unë bile nuk e kuptoj sepse Jo, jam. i keq se na Unë nuk e kuptoj se dashur. çfarë du tashin këtë prit, tashin këtë moment çfarë bëjnë këtu. Mirë, mirë, shumë mirë fola, hajde A bravo. kupton? unë? Mbylleni këtë temë, mbylleni temë, qetësoj te taverën, pi pa kuj i thuaj te taverës. Mos u mërzisni. O Xhaxhi Titi, ke drejt. I thuaj ke drejt, Xhaxhi Titi ke shumë drejt. Ke drejt. Për Zotin ke shumë të drejtë. Ama ha, ha, përshëndetje. O Gucci, unë ke shumë keq se ju ishitu si Iku tash mbyll, hajde tash. O ke tavera, ka shumë drejt Xhaxhi Titi. Shishe kam, shishe kam bo, ku, shishe kam shty. Ka gërdhish, Shishe ka kam bo. gërdhish nga duart e hë. O Xhaxhi Titi, ke drejt, ke shumë drejt. Ke shumë të drejtë Ja, Xhaxhi. jo, jo, Te tavera një gjë, me të vërtetë, një gjë, o ti djalë. Me të vërtet jam shumë sinqerisht i prekun. Është hera, Hajde, hajde, s'ka hera gjë. e parë, hera e Dëmsohesh, parë apo? njihet që unë pendohem që Nuk ke pse të më Dëmsohesh. thuash mua, nuk ke pse të më shpre- shpjegosh mua, ke drejt. hera e parë që unë pendohem sepse jam martu. Po sho tash njëjtë tash, hajde, në rregull. Mashallah, inshallah edhe në qimë. Hajde. Jo, më pse se gjëno. Ti moj, pse pse e mërzit babën ti? Natën e mirë për mua ta morsha. Natën gjatë tit, ke Natën shumë e drejt, ke shumë të drejt. Ke të drejt Për shumë. kë kena shqetësu, për kë kena shqetësu i Hajde, po kërkojmë e falje. ikë, po pikse si kena po kujt gjomës kërko falje kërko. Nuk e shqetësuar asnjërin, o xhaxhi. Nuk Jo, e nuk e po shqetësuar gjomës asnjërin kërko falje. në tokë. Jeta më vajz. Jeta Ik. jeta bazohet në rregulla më vajz. Ikë, po. Mos kërko falje mu në live temin, ka që më të thanë. Jo, live e jesë Kërkojnë adresë teme unë më. Mi në adresë tane kërko, jo Po, se ti jo në po- temen. Ti po flet pa miratimin tem. Unë, jo ti në temen, të, jo. Ti, ti po flet pa miratimin tem. Unë jam E bëmë e pa nuk po e shikon. Ti po flet pa miratimin. O djalë jam drejt teme unë. Po po ti po. A jena O, ikë, le, mos e unë, kush na fir. ikë? Wow. Mos e fir djalë, ka shumë drejt ai, po ti je me nerva, nuk po e kupton. Ka shumë drejt babi. Po ta Jam i thot zoti ashtu shtëpisë për të djalë. duhet them. Po jam i zoti i shtëpisë më në Mirë djalë. më ta thënë emër vet, jo ke unë. Po në emër temin më po them. Ah, mirë, mirë. Po jam i zoti i Jo, shtëpisë më nuk ke vajz. pse ta thuash në emrin tënd. Nuk ishte gjendja në këtë krizë. Në gjë mamin. Ishin këto. Ha. Nuk është gjendja në atë krizë, unë e di, unë e di lavit e vajzës. Në gjë verën, ha. Në moment të Po më mirë se Kozo, e, Kush ai është? Kozaku, Kozaku e duron shamin. Këtu. Ore, Ore, Kozaku, Kozaku e duron, dëgjoj, Kozaku e duron shamin, e duron A ka debatin. mundësi flasi babi, Edhe e Vera? njeh, e njeh Po, si ky s'le me koncept. fol, E mo. njeh si koncept rrjetet sociale. Kozaku ka sha 5 vite. Po lëne më se. Hajde ti Vera. Po Kozaku e duron edhe me Dhe me- Gjanës, dhe Gjavanës, Po, lëne. 5 vite na sha Kozaku, 5 vite që na sha Kozaku. Po më ndihmove Na do sha me, xhaxhi. me, me familje, me tona, Vetëm i se thuaj ai Kozakut, ja bie unë varrin e babait ku e ka e çoj unë Kozaku me lopat. Ah, sa mirë. Më se e, pas mollin zot e. Edhe Kozaku, Pas mollin prit, zot, po basi. edhe Gjana të shinë Qa sa rrit mërzitesh lagje, kot, mërë asa burrin kjo dhe vajza, pas shko të mi me Denisën, se e të shirti notë, ta ka hangër ka pi me mu, si ka mundësi nuk thot një hekin asenen e famshme. O vlla, do ta pranosh, se e kena në lagje, jena rrit, po më se na është e famshme. Po mi më mi, ha. Ta përshëndesim një herë, nuk ka kjo vajza. O, o teta Vera, mos u mërzit, vetëm pi pak ujë, mos e merr seriozisht, tash mbyll ai mua. August, August, pak ta mos u bën pjesë për për kë- për pak për pak kohë, të lutem shumë djalë, e rëndësishme është e rëndësishme, nuk e di as vetë se çfarë është më Edhe më e shohin rëndësishme një të më. njerëz se ka Se e kishë kam për hup nesh. fillin e logjikës tash ti, po natën e mirë, më mirë po ju them, e, le X Arena nuk du fare, nuk du. Nuk fare, fare, nuk është Hajde, nuk. hajde. Jo, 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 Hajde, jo, tash, lutem, jo, ik se jo. me nerva, ik. Jo, nuk është çështje nervash, nuk është çështje Ik se nervash. me nerva. Nuk është çështje nervash. O ti Mirë që si kam dalë djalë unë këtij, ro. Natën, kur të bëni natën o djalë, natën. O, o Astrid, ke drejt o ti. Ke shumë drejt. Jo, mirëmjes, nuk është natën, sa është ora, mirëmjes. Mirëmëngjes. Ik tash i bab, hajde. Të uroj suksese mër djalë, Hajde. të uroj suksese. Teta Vera, mos u mërzit. Inshallah Zoti paç fat mirë inshallah. Amin, gjithashtu, vetëm provoni bllokojeni pak të twerki. Have a good luck. Amin. La haula wala. Ah, jam ateist unë. E di të kuptova. Edhe ne kena ne Kuptova kena moment pas në sy. Zot me lotën. Vera thënë komentin. Vera gongo thënë. Jam Jo, unë jam unë jam ateist, unë jam ateist. E di të kuptova që Do ta moment. pranojmë atë që jena më kuqi. Të kuptova thot Gushi që momentin që të posh. Do ta pranojmë atë që jena. Vajza nuk tha gjë, me të vërtetë na lerri. O Guç. Është një rëndësi se O, si jo, o Guç, unë jam si puna e Steve Jobs. Jam elektronik, jam ateist, nuk ndryshoj. Astrit Astrit Sula nuk Astrit Sula nuk ndryshon. E tash e po hajde. Po e xhaxhi Tiki, kuptoj mirë. Po nuk e kam unë fajin xhaxhi Tiki. E më zot me lotër. Nxirë po çfarë thot Vera thë. Këtë me ty janë. o. Ne ne na lerri për thonë, dhe s'kena as ka menduar një herë. Xhaxhi Titi, Xhaxhi Titi e ka fajri fajin, nuk është faji im, është fajri se ai kishte audiencën më të madhe sonte. Ai kishte sa ki, kena kanë 30 k sonte ton bashkë. Po no. 30.000 e ka fajri fajin. Xhaxhi Titi për zotin e kishte fajri fajin. Hajde jerë se je gongo, e të të komentet. Aty më nuk Unë thash që u bo, a, ta të desha. Për zotin, Serena, tregoj babit vërtetin e ka fajri fajin, jo unë. Se ai e çmendi rrjetin sonte. Po, kena pas 30.000 veta sonte, mo. Po le, Që, jena gati 2.000 veta të që. Se po mendon babi jot jam djali keq, nuk jam çuni keq. I thuaj që ishte Jo, jo, fire se fire. Don fort Astritit, jo. Po i thuaj xhaxhi Titit e kishte fire fine. O, Astrit, thot eh, Gucci, thot e kishte fire fajin, thot. E kishte fire, thot fajin. Po të me nga, nga, nga audienca e madhe, thotë janë keq kuptuar gjithë. Të shi, nuk do keq kuptohet. Faj, faj gjithmonë ngelet kopil. Një vjen, a përmen emrit, me ja thonë, me përmen që ka, nuk bina... Po u jepi mamit çik ujti mën, qa rri këtu para ekranit, po është mërzit mamaja jote, ik jepi një gotë. Hajde herë verë, sa po për ujë. Hajde si herë verë, këtu thuj herë. O, Si në teta krahun e Vera. shoshë. Për zotin vetëm Vangjeli ka faj, Vangjeli e ka faj në tërë këtë problem. A s'ko dritë më? Vangjel Kozaku e ka fajin. E ka kozo... Qa u po me këtë dritë? O, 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 fare, unë, a di ko kam Gucci, majnat? maj, që do Ti Gucci. Unë problemin kam pas me Kozakun Zire edhe krahun, me Arionin. zire Unë krahun, ato, shosh, unë zire ato tjerë krahun. Nuk kena probleme me Kenny. Iku tash Elena tash. Ne, se i po them që Pa unë do kot se mirë, jepi një gotë ujë mamit të ndonjë gjë. Po jo, s'kam nevojë për ujun. Jam Dibrana, edhe në Dibrana. Tregoj e krahun, ve si thosha, unë desë feja me krah. Nuk është puna aty, mërti Gucci. Puna është që dëshi ne me kë ke problem me Iko kë asi ke të në përballesh. komentet, iko burr. Ila, ila, tash e kanë marrë. Mirë, Astrit e kena me shkollë, nuk Ja, është për tash e kanë marrë inteligjenca familjes në dorë. E, ka, e kena me shkollë Ikëm, Astrit. ikëm ne që s'kuptoj, s'marrim vesh nga jeta. Nuk Po jo më se nuk ishte sharje, se ti të sharje, s'po themi gjë, na ka sha ose ke sha burra po s'ja runa. Nuk ishte gjë më gu ti guç këtu për për ashtu si e mendoj ajo. Ne valla, vjerë. S'është puna aty me se. Unë të shiritu isha, unë isha tu pa juve, se si ishte live-i. Ai si thi gjë, ke tha, me të vërtetë që na le rriti tu, edhe me të vërtetë asi që të kishin nuk kanë vajzat, me thonë që kena serin e famshme, do ta pranojnë gjithë. Si janë le rrit vajzat i tu me ne, kena hangër, kena pi gjithë të dy familjet. Jeni tu me kena pas komshi. A në shku vajza shoke, tha si ka mundësi, si janë rrjet me vite edhe nuk e ka përmen emrin sërish. Çka thonë përfituan zhulset ose kishin një natë, e shef komentet? Edhe pra, unë u traj, ma thash kur qash, unë Po thash sa se kam shit më budalla, unë thash edhe Sepse bëm zhurmë ishte edhe thënë nuk na lënë me fjet. Vera di brane pa ne gango thënë komentet. Të zë rrezik. Vera gang, po kish dal para atë këtë dera Vera. Ai më i vajza nuk na vjen të topi këtu. I tha Ai, Vera, Saro. ik me tap topit ti. Deka. Ai më ardh vi këtu me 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 babën e vet aty, vjen vetëm. O sa kam qeshur. Jo gjë më ka ishte. Po pse ma fiku Astrit internetin bëj atë ti. Kisha kanë live rob. Ne kena bë gjë. Kena frikë kanë aty djalë. Si kena bërë shkujt. O zot me loto Vera. Vera gang thonë. Po më sa Astriti çto është po nuk nuk- nuk është ta Vera? Pa s'ka, se nuk është asnjë tip, se s'ka pas ti, po s'ke s'ke pas edhe ti kurrë më. Ah. Në që shumë person të pi, pi këti Gucci. A do pi Gucci, se ç'ne? Se ti s'bën gjë. Vera burrnesh në komentet. Ta thonë gjatë vi, ja hapa është. Dhe se ruan. Hajde ju, hajde. O mo, ky më thotë mu merr vezë. Unë desha marr vezë, mora vezën, e xora vezën sipër. Unë Le tani, ja ta mbyllim këtë muhabet. mbyll. Iku tash, iku tash. Iku tash i Ai pash. këta i ka lezet, hajde se xhaxhi Astriti Titi është afiest, po pak në teta Vera i dukesh njeriu mirë. Vera është e mirë, po. Për sot i kanë hangët durët mia dhe unë i respektoj, prapë u tham. Aman, i rujt tet, Zoti, tet, po të teta Vera, mos u mërzit, jepi një gotë ujë tetës, man. O e çaj bën buzë ashtu ik jepi një gotë ujë mamas. Ja, tash ja jap, na. Ku a uji këtu, prit. Ku a uji këtu, more? Dhe zonjë nderume, se thoni ma nej Imagjinojmë Nuk bën Serena. qaset, qaset një musliman me një afiest. Bëth mirë. është mami muslimane, mami. Po, po, babin e ke afiest. E i që, që tha emi? A e më thotë atë me. Astriti ka studiu më bu, nuk kam nuk kam marrë me. Astriti veç përmen në shkollë. Jo, me zorë. Oh, me lë. Gucci nuk ka carot gjendja ashtu Gucci. Në të ndashtë, pa njerëzit si unë, si tjetër. O mama, ke cigare? Ki Astridit kam për t'ja, ma qa kam për t'i bon këti, ma, ma, ma t'i fiku muli automatin. Teta Vera ka fajri tërë fajin sonte. Fajri e ndezi Fajri ka TikTok. po se fajri nezi, po. Ma i shkoj aty tash. Fajri tash, hajde. Që të sqarohet. Sqarohet fajri. Ja, në Astritin. Her derë, në komente. Pa ime si i njeh mami me babin në burrë, se unë do ja, ja, tash ju shiva rrotë. Kjo prapë si tha unë, unë ta shtym, një ta shtyme unë, rob. Babën aty me aty? Po si miku që ashtu? Po si miku ashtu, rob, është si S'do të sherr, po po pashë. Dhe shiko. Po e që të mbi këtu me me shkëndirë. Po serenë, se me me shkëndirë. Po ne më deri të marr? Më falë se po bëj ente shtëpisë. Okej. Cili vend Dibrës është vera këtu? Shupenc. Aj, Serena. Ta mbajta fjalën, do. Ta mbajta fjalën, thash. Ku pra po ma majt. Ikë se e mërzitet e ta verën. Ja, më vera e mërzita. Shau Giovanna. Po ti po më zhden për Serenë. TikToku ka dhënë zët tërë verën. Sera gjithmonë është dashur. Shau Giovanna. Qa shari më va Giovanna? Na, nuk ka si shah, se nuk e kisha kush. Qo punë dhe veta, qo familjen e vet. Qa fa Giovanna që më shau? Merë o shpije kjo e Giovanna shaj. Pa ik më e Giovanna, nuk dua me ja dit qa ke. Ne dua me ja dit kush je o Giovanna. Kush je ti Giovanna, jo, jo qa ke pa te kush je e te kujt je. Pa allow it, man. Po ka du gja hiq, po e ka në. Lene se flet vetë këtu. Nuk dua me ja dit qa what not fam. Kush je ti si personi, qa të bën ty. Në rob shpije. Avash, avash, qa ke, po më thot Alda. Po Alda, i thuj motrës tënde mos shaj shumë, man. Like, come on, fam. Shkoni me vajza fleni gjumë, se kena hallet tona. Kush është të fërguçi? Avash, avash. Në rob shpije, bro. Okej, se flas unë, foli Alda, Alda nuk dua me ja dit, what no, qa ke, qa kanë, qa kam pat. Unë e shikoj njeriun për kush je, qa je ti, qa ofron ti, ja. Merë merë ulu i tolë. Ulu më merë të rimë. Ulu. Ulu pisi gërë, ulu. Kam respektuar Giovanna rë. Të tërë më foni nxire se po mashtron ka burr, e prap të respektoja. Të respektoja Giovanna, më foje nuk kam burr, prap të respektoja, po më kanë thënë që ke djalë gango Giovanna. E nuk i di temat e traditave, po mos i bëj këto gjëra Giovanna se del keq. Dhe unë një si të me për motra. Ve pushot se të fërguçi. Ne, të E që lan Xhaxhi Titin me pushim zemre sonte. Gjej ndonjë aspirin Xhaxhi Titit ti moj, mos rri para ekranit. Po, aspirin. Kur kam pi unë Xanax, Ka pia dalata që para 4 vjeç. kam pi unë Xanax, Xanaxa Xhaxhi Titi. Xanaxa A diri pi diri. Xanaxa me vërtet? Wo, ma la Xhaxhi Titit popin Xanaxa. si të kesh, si të kesh thjesht bab vajzat. Ku ka mos me pi Xanax? Oh, marova. Wo, Mërzitën familjen të legnë. Xanaxa. Imagjino xhaxhi Titi. O o Vangjel. Ja se pa ma, ja se pa ma, na i qiti e. Na i Ju më më logjika më. O ti si dil, a ti do me fol mirë apo mirë pisa na këtë që thu, për Jetojmë në qytet, më jemi jetojmë jemi jemi në civilizim më. Mirë, mirë, pisa na këtë që thu. Me në djalin të rinjë sa shkon. Adalatin e pivo, adalatin. Pra pive Xanax. Hajde. Ja, pivo adalat. Po Xanax, na një nepi që i gjithë. Në reaksion. Në reaksion mi pi bashkë, adalatin nuk u pi adalatin. O, zot me lëtë. Fama ka pasoja, thot njani në moment, Astrid. Viti dekë. Ai tu ai tu bë ai tu gatu? Po ta kisha treguar vetëm ty unë një gjë të mirë, po ça t'i bëj teta verës e për zotin. Me, me ça më keni bërë juve mua sonte, se po më shikon tërë populli shqiptar më keni injoruar. E shumë gjë e rëndë për mua, po ça t'i bëj teta verës që qenë ka shpirt njeri. Të bëm më të ishte me ka banë kazaku. Në përballi ishte. qa Pa i Vangjeli e ka fajin e teta vera. Ai kozak Vangjeli. Nuk e ka fajin fare. Teta Vera të tëra i ka bërë ai intriganti Vangjel Kozaku. Kozak Vangjeli. A thu më i ka bo kozaku? Po tëra intrigat Kozak Vangjeli i bën. Më li kazaku bashkë. Për zotin Teta Vera po t'u qas me Vangjeli aty, rrife me lupë druri. Kazaku do kam thonë t'ja të në telefon Po atje. qoftë si ka bë Kosovo, dëgjoj këtu. Ha. Ha po shiqy si doli. Prit e. tashti. Nori shiqy. Ah, qofse Shiqy, prit ma. këtu tashti. Qofse Ah, i ka shiqy. qofse si ka bë, sinqerisht gjynaf, më dhimbset. Po qofse i ka bë e gjitha këto, kancerin stomak ka për t'i ra. Ah, shiqy. A të lumë amin, amin. Amin, thotë po. Jo, jo, në qofse si ka bë, në i këtu. Në qofse si ka bë, në qofse si ka bë, a Pyes diçka, kupton? të pyes një gjë. Ti a thjesht qysh thua inshallah Zoti e bëf me kancer, kur ti s'beson Zot. Jo, jo, si të më kuptu, e ba, zot, s'kam punë me zotin unë. Jo, jo, në qofse si ka bë, në qofse si ka bë, më them. Në qofse si ka bë, është gjynaf, inshallah, t'ja pri zoti marrë mirë në fëmijë, e në shtëpi e në gjithçka. Qofse ka arri deri në këtë gradë me më shkaktu mu tilla Jo, se probleme, Fëmija, flasim realitetin, fëmija është i pafajshëm, po ai Vangjeli është shumë, ore nuk e di çka ka vëlla më. Për zotin, po i po të me aty te shtëpia, o e kap vez, bjeri me vez o vëlla. Nuk ka çështja dëgjoj këtu, nuk- nuk ka çështja aty, di djalë, se nuk është çështja se ne e dim se ça njeriu kur e kupton e din se me ke e ka ngatërresën. Por unë e, e kam përcaktu vajzës ca emra, më kupton? Vajza i ka të përcaktuar ca emra, Këtë Vangjeli ka bo, që ka nuk drejt fare. duhet një gjë, nuk duhet ketë Mirë. kujdes sepse U të fare. i kemi dashamirë. Më kupton mu? Ti the inshallah, mirë thot Gucci. Jo, po njerëz që kam dashamirë. A the inshallah, Prej ti ti, fije, prej këtu tashti. Tashti ja rrit vajza me këto. Jam rri, unë këtu me prindërit e tyre kam kalu model. E, Tashti mu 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 nuk ndihem mirë tashi mos. Dum verën the komentin do po, vera gongu. Jo më dum, jo më ka dalë se ka rregulla jeta. Jeta ka rregulla. Jeta nuk ka shkuturu. Ka respekt, ka edukat. Edhe pa i bo gjo, s'po më kish ashtu. E, Pa i bo gjo. e, e, e ka fut Vangjeli rob, e ka fut. Se vajza jam me ka sha, me, sh- me rob, e me shtëpi, me tona, ja kam borxhin unë. Nuk po ka sha vajza të një minutë. Vangjeli, Vangjeli qen ka çak. Vangjeli ka fare do po. Vangjeli Më qen ka trembi çak. teta vera. Më trembi E ka teta gjak vera. Vangjeli qen ka gjak bom, edhe nuk pas ka nuk pas ka testosteron, po qen ka i mbushur në progresteron atë. Aman, qa ka i Vangjeli, e vlla. Aman, e se na çmendi rrjetet. E, o, o Xhaxhi Titi. E gjë një Vangjeli gjë. është Kozaku. Po, po. A është emri i Kozaku gjatë? është gjatë, man. Vetëm një Vangjel ka këtu në Shqipëri Kozaku. Kozak Braçi është Vangjeli. O? Vangjeli po e Vangjeli po e merr rinin, shikoj. Nuk i fot gjë Serenës kur bën twerk. Nuk duhet me dal Serena me bë twerk para kamerës. Jemi shqiptar. Vangjeli, o është gjë, i jap i jep kamerën Lim Hoti e nuk e ka problem Vangjeli. A e kupton e Xhaxhi Titi? Lene tash bo flasin, mos rri ty e bën ashtu, s'kam Po pa, pa, inati ne kena... Jo, fa, Xhaxhi Titi, faleminderit, ke drejt, ke shumë drejt. Kalume të harrume. Jo, nuk është për kalume të harrume, duhet me u mbyll TikToku o vlla. Nuk lejohet Vangjeli me pa TikTok. Nuk jep asnjë mesazh për rinin. Ka drejt, ka 5 vite si shoha Po se tash ti, dalë, a, po mirë më se ai edhe duron me e shajt ai. Vangjeli edhe shan edhe ka duru me e shajt. E ka këtej, edhe shan, po edhe ka duru me shajt. Nuk është çështja se ka qenë në kuptimin. Prandaj, va- edhe ka ndoshta edhe s'ka fare dorë Vangjeli. Po për zotin e marrë, në qoftë se ka arrit me marrë këtu me më shqetësu këtu e shtëpia. Vangjeli, për zotin pra s'ka me ja bo. Kam hangër bukë, sa. S'ka me ja bo zoti marrë sa të jetë gjallë. O Xhaxhi Titi, unë vetëm një gjë dua nga ty. Ti po e pe me Vangjelin ose po e pa Teta Vera që po e ndjek Serenën nga mbrapa. I thuaj ik te Gucci, tregoj ku e ka varrosur babin që t'ia nxjerrësh babin, ja jap edhe lopat. Se mua më tha për varrin e babit. Gjestit i vdiq vllai, ja shau vllain rahmet past. Po lëri njerëzit në shpirtin e në botën e tyre vëlla. Kaq, kozak çoj unë te varri i babit. Kaq i thuaj nga unë. Jo, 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 e, unë e kam arriti fare, ajo është një gjë këtu. Ajo është addicted. Është addicted. Më kupton mu që jam do të thonë. Ajo është addicted. Ajo ka, është, është, tash ai pothuajse është i çmendur. Është i çmendur nga nga si nga ideja ideja boll ideja që ai nuk është Po Xhaxhi Titi, po i merr rinin, po e merr rinin qaf Xhaxhi Titi. Shikoje, Sirena Twerk nuk e ka problem. La ça janë këto gjëra me nxjerr video kështu, jemi shqiptar, jemi a ku unë vetëm një vit kam ndejt në klas këtu. La lëre man jam lodh me këta tipa si Vangjeli. Çfarë të bëjmë me Gucci? Më mirë, se flamuri i kuqezi shqiptarët për Shqipërinë ja të vdesim ja të rrojmë. Shiko e ka vu, e ka tatuazh. Kam pas A, që unë mos s'jam ta shumë harroja kur. 12 vjet izoluar mos ta harroja kur. Unë s'jam nacionalist. Jo, jo, se ky tha inshallah, mirë thu ti. Ti the inshallah, ti the jam ateist. Unë nuk, Tani nuk pyes besoj në diçka. fe, nuk besoj Ti kisha thua je xhamia e e Priftan Hoxha. Kur je e thjesht, e ke një farë oj farë besim. Ima mirë, është dëgjo, është se, se bëbë fillu në gjuhë shkencore, është determinizëm, është fatalitet, është është fat, është Po, po shkenc, shkenca, shkenca me islamin po qasen afërsisht një me një. Se shkenca, pro, profeti, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka thënë që hena ishte e ndarë në dysh para 1700 vjet. Mos më gjykoni te numrat e vitave. Tani shkenca para nja 10 vjetësh ka dalë e ka thënë që hena ka qenë e ndarë në dysh. Kurse profeti jonë Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka treguar këtë gjë me vite më para. Sa vite? Sa vite është Kurani i vjetër? Mund të ketë 1700 vjet. Po mos më mos më ndiqni mua te leximet e mia, se unë nuk jam shumë i ditur. Shkenca, një gjë, shkenca shumë lart në krahasim me fenë, shkenca qëndron aq lart sa domethënë mo feja as nuk nuk ka shanse feja të afrohet aty ku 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 qëndron shkenca. Jar burrja. Ku? Ja marr burr. Te hapje te hapja e parë, te hapja e parë te sura El Fatiha, te El Fa, te sura El Fatiha, te hapja e parë e Kuranit, Zoti S'o thot Alfred Zoti Çaku. botrave. Elhamdulillah. S'o Alfred Çaku, që beson që toka është e sheshtë mër burr. Po, po Toka ka është dalë, sferike, po ju, nuk- juve, okej, hajtë bëj këtë pyetje. Juve me shkencën po thoni që toka është flat, nuk është rrumtullon. Është është sferike. Ka Qysh formë të çfarë do me sferike. thënë sferike? A është a është rrotullam apo është Sferike. flat? Nuk nuk, nuk është e, nuk sferike. Dhe ka një rrotu- rrotullohet, ka një ka një rrotullohet në, në mënyrë helico, heliocentrike. N- Më kupton mu, kur rrotullohet, nuk rr- rrotullohet në mënyrë heliocentrike në raport me me planetet tjera, me, se rrotullohet rreth diellit, rrotullohet edhe rreth boshtit vet. Kurse Po, hëna kjo, rrotullohet kjo, edhe rreth kjo vetet, tokës. kjo vetet e elhamdulillah la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, që s'ka fuqi përveç se me Zotin. Që Zoti i ka krijuar, dielli del në këtë moment, hëna del në këtë moment. Kur shikon pemën, e shikon se ka ardhur nga Zoti pema. Ja, jeta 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 e nga Big Bang është ja ja, jeta ka ka është ndryshe është është tjetër ideja e e zanafillës së jetës në tokë, është me miliona me më kupton mu. Miliona vjet nuk ka lidhje, jeta pastaj është teoria e evolucionit e Darwinit ajo që e shpjegon në mënyrë më më të më Evolucioni ti shkencore tani një po flet se ke pirë Xanaxi nga evolucioni. Mos ik te kërpudhat, se të bëjnë me helmëcion më të keq. Teoria e evolucionit. Oh, evolution. Ti tani po evolution ti, ti po vete te libri Darwin Theory, te Der, Darwini. Se ai e shkruajti librin. Është një këngë e Pearl Jam. Uh, do the do the evolution baby. Yeah, evolution from Darwin Theory. Se Darwini e shkruajti që syt blu kanë ardhur se pinë sa njerëz nga një lum. Ai e ka shkruajt. Po ai para 100 vjet, para 100 vjet e shkruajti librin. Charles Darwin ka është ka qenë është biolog më burr, shkencëtar, biolog, naturalist është. Charles Darwin. Ai ka Ai ai ka ai ka ai ka ai e ka shpik, ai e ka ashtu e ka nxjerrë, e ka shpik dhe e ka kriju dhe e ka e ka hedh si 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 bazë shkencore teorinë e evolucionit, që ne jeta domethënë kena evolu nga që, jeta në tokë, nga qelizat më të thjeshta, më kupton mu. Nga që, që janë Kush ishte njeriu i parë? Kush kush ishte? A ishte a ishte Neil Armstrong që vajti njeriu i parë në hënë? Që vajti te tek hëna që doli jashtë tokësor. Kush ishte njeriu i parë jashtë tokësor? Armstrong. Amerikani Armstrong. Dëgjoja pak, dëgjoja pak intervistën te shkruajte Google, dëgjova diçka fa kur isha jashtë tokësor, kur dola jashtë tokës. Pastaj kur u ktheva, kur u ktheva, vajta në Arabi me nusen për vizitë dëgjova azanin, që dëgjoj Allahu Ekber, Allahu Ekber, e fa kjo është e njëjta ritem që dëgjova kur isha jashtë toke. S'ma merr me Armstrong ta ket ta ket Shkruaj në Google. Shkruaj në Google. E ke në Google. Hape Google-in apo? Po jo, s'ka shanse më burri dhe, s'ka shanse. Nuk e di, secili secili për rrugën e vet e fenë e vet, po një gjë ta them, nuk kemi ardhur nga majmunt. Jo, jo, nga majmuni kemi prejardhjen. Jo, ne kemi dalë nga balta. Po, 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 po. Është majmuni antropomorf ai, antropomorf. Kemi dalë nga balta, secili zoti zoti zgjovi një saue balta e shikoj nga balta u bën. Jo, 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 ne kemi prejardhjen nga majmuni. Nuk jemi majmun, o xhaxhi Titi. Mos o xhaxhi Titi, aman se ti pive Xanaxin, mos jemi live. Jo, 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 nuk jam, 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 jam shumë i ftohtë nga mendja. Edhe nuk ka jetë mas vdekjes, pikë. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Fakti po, unë ashtu. There is no chance to live. Edhe unë ashtu besoj, po bi gjë është që mos mos vdekjes. After you die. It's just the ending. So what you saying? Ne vetëm rrim aty edhe vetëm jemi what? Nuk ka, nuk ashtu, nuk ka jetë mbas vdekjes, aty mbaron gjithçka. Okej, po pse majmunat nuk po kthehen në njerëz akoma? Fiks. Nuk ekziston më, nuk ekziston më ai lloj- ajo Nuk specie. ekziston më. Po okej, fare portokalles ka sa vite ka fare portokalles që zgjallet. Ja, un kam Po Mirë, se do po pse s'bën? portokallja gjithmonë po riparohet. Ne ne majmuni nuk po kthehet më në njeri. Un kam studiu elektronikë te ku është Harry Fulci sot, Po ne, o xhaxhi Titi nuk ishte elektronik atëherë, vetëm ujë kishin, vetëm çik ujë që jo, e bënin me ujë. Jo, jo, kam bërë elektronik, matematik, fizik, kimi, hu, vizatim teknik, teori probabiliteti, algjebër, shumë shumë lëndë, nuk ka qenë shkollë do si do ajo që kam bërë unë. Edhe akoma nuk e ke gjetë përgjigjen që ne akoma njerëzit nuk po kthehen nga majmunt në njerëz. Me çfarë po shikoj unë ne sikur po ikim më poshtë. Jo, jo, nuk ashtu, nuk ka shanse. Neve nuk kjo është, është s'ke, është e dhimbshme, po duhet ta duhet Po majmunat na dolën. Ta pranojmë. Majmunat na dolën. Kanë para Jo, jo, majmuni pastaj është njeriu i parë, si quhet njeriu i Neandertalit. Ku do vemi me këtë pyetje? Mund ta le këtu të lutem? Ça erdhi para, veza apo pula? Fal, fal, fal. Ça doli para, veza apo pula? Ja, ja, si do tash, një gjë. Ne folëm në planin, në rrafshin një gjë. Në, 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 në rrafshin teorik, a më kupton mu, se si na duhet të s'kena dalë të me bërë shkencë. A je paska, na paska çu një nga Hasani, Po me me na punë Ha, ma ik ti, po. Gojën ai, ha? Boll më ti, Me kë ka, me ty të ka shaj? Boll më ti, boll më ti. Dene tash i herë. Ku sherrin këtu? Një minutë Bo, flasim. Zotin ai Van, ai Vangjeli duhet me ra, duhet me ra Vangjelin te tavera. Çka ka thënë, çka ka thënë, fal, fal, çka çka ka thënë ajo, çka ka thënë vetë? Mos fliti para burrave. më. Hajde këtu, hajde, hajde ti Mos tregoja. fliti para burrave. më. Hajde tregoja këtu, hec. Po po, moj po ne shika ne moj ti. Po pse ço së rrotë? Po kush po ta autoriz- autorizon ty me më bë tilla veprime? Ajo ishte të të Po kohë. kush të autorizoi? Po ti po moj, pse ndroni temën e me muhabetin, me ku kaloni prej? Po Pse ndroni me temën? Pse thot ma shok ashtu? Se di gjana këtu, edhe ishte Po të bo, shkotra. më qa fatkeqësie, Po bo. sherë bëm ne, Po ti bo, ti dritat. U myll më ajo temë, u myll, u myll më ai problem. Mos e tash të pa mos rritë më U myll më ai problem, më qa jeni Ishte interesim. për mu rrah. Del në habi Ishte deri tek në djalin. vetëm. Hajde Vera, hajde këtu. Na fal lutem, po ti djalë. Ti vazhdoj ide tuaja, mendimet tuaja, besimin Po siç se ke. të po rrafës për mu rraf. Një Ishte minutë. tek pulla. Hajde pak ama. Hajde pak. Nuk na lat, nuk na lat Një me një, fol. fol, fol, Bëmë fol. se ti, ti je shumë e fuqishme. Po mos thotë për kam Po çofi. ti je shumë e fuqishme. Se ka më po ajo, Po ti ti je e fuqishme. Ta më pro ajo, burrë. Nuk jam unë 90 kg, je ti. Po ti je e fuqishme më burrësh do. Ti ti të merr para. Boll me se e dim O se je kusho, shumë e fortë je, boll. o kusho. No, fal. Nëse se kam. Ah. I zot na ruaj kush. This is Astri Sula reporting live here from Lezha. Tash asi thuja fjalë që ishe ti thon parë, se s'ngjoj. Ai, ja, është jemi tipa të ndryshëm. Ai ka mendimet e veta, por do vi një moment që do kthehet te idetë e mia. E qa janë idetë e tua? Do kthehesh ato që tash unë që është teoria e evolucionit është shumë e fuqishme. Dhe shkenca është shumë e fuqishme në krahasim me. Jo, o, o xhaxhi Titi, ti frasim logjikës një çik, si njerëz me logjik. Ç'ne maj mund nuk po vinë mend në anën e njerëzve. Me pak fjalë ne njerëz sikur vetëm po vemi kështu. Është myll ajo teoria, ajo lloj speciet nuk qarkullon më o burr tash, vjen keq. Nuk ashtu, nuk qarkullon më e tash. E di qa mendoj, nuk dua të ofendoj, nuk dua me të ofendu, po e di qa mendoj. Ti mbasi e bërë pishman që ke bërë 20 vjet shkollë për teorinë e fizmit e shkencës, e s'ke gjetë përgjigjet, por nuk do t'i dorëzohesh. Shkolla më ka dhënë, shkolla më ka dhënë ato indicion, por kam studiu edhe vetë, pastaj nuk është që vetëm e kanë thënë edhe të tjerë këtë, e kanë thënë edhe autorët më e ka thënë edhe Albert Po, Camus, e ne, ka thënë ne edhe si Franz shqiptar, ne Kafka. si shqiptar, ne si shqiptar kemi pat një më nga të fuqishmit, Sheikh Al Albani. Albani që e doni tërë të Arabisë që përkthente tëra gjëra. Po, unë nuk i ndjek shumë njerëzit, unë vetëm Zimri shkreti ose. Çfarë të them? Tash ti a je edhe me këto apo po si? Jo, unë jam ateist. O, o njerëz, njerëz që jeni këtu, audiencë, audienca më falni. Unë kam babin, Audienca babin e që kam jeni ori- këtu, babin e kam origjinë mos më Dibrane. ndiqni, mos më ndiqni mua, mos më ndiqni mua se unë nuk jam i ditur. Keni Ahmet Kalajen, ju drejton shumë bukur Ahmet Kalaja. Hoxha Ahmet Kalaja ju drejton mua mos më ndiqni, se unë nuk di, mund t'ju gënjej, mund mase nuk di, mase a kupton. Më mirë lexoni vet, i lexoni gjërat vet edhe studioni vet. Futuni studimit vet. Shkodran, Jam nip Shkodre. Jam nip Shkodre, kam mamin shkodrane, babin më origjinë Dibran, po më ka lind Shëngjin. Kurse mamin e kam shkodrane, tipike. Mirë ka Gucci, ato e di më mirë. Ahmet Kalaja është një kështu teolog. Jam shumë më i fuqishëm unë se. Mua më pëlqen sepse nuk është o duhet me bë këtë se s'bën. Është dikush që është Jam shumë më i fuqishëm. Jam shumë më i Relax. fuqishëm unë se. Nuk kapet dot me mua. Jam i fuqishëm unë. Po s'bahet fjalë, Allahu s'kapet dot. keni një ndihmë shqiptar. Ahmet ai Kalaja me mu, as Çako, po Çako. Do kapet Çako me mu, Alfred Çako. S'kapen dot me mua ata. S'kapen dot. Unë nuk besoj në UFO, nuk besoj në alien, unë besoj në realitet. Po ti më mirë thuaj që ka UFO vlla, se ti po thua dolëm nga majmun. Nuk ka UFO. Nuk ka UFO, janë teori koti, teori konspirative, kot sa me ja fut trutë e bullarit njerëzve, kot. Ose i thuhet njerëzve, si i thuhet njeriut, jo po do vdesish ti do rilindish. Po ajo është po e, nuk ka logjik fare herë. Një ne gjallë me zi po jetojmë. Jo, jo, Jo mos dëgjoj, Xhaxhi Titi, Xhaxhi Titi, dëgjoj se ti po provon me e thënë në një mënyrë që edhe mund t'i bësh dëm, nuk mundesh me i bë dëm vetes, ti e jeton jetën, po Zoti ka thënë, kjo dynja neve nga Adami edhe nga Ivi. Ne jemi vetëm në këtë botë për sprov, Zoti na qasi këtu për një sprov, të shikojmë si ja dalim. Pastaj në botën tjetër. Adami dhe Eva janë rrena më e madhe që ka ekzistuar ndonjëherë. Po jo, Xhaxhi Titi, më një gabim. Një gabim u bë sa ka pse. Me qenë puna ashtu kishin bë prapë majmunit. Çka ke ti më? Çka ke ti? Çka ke më thonë? Që kësa thonë fajri, thë. Ha, Që ka thonë një bërë, Po po jo sa më TikTok me atë. Çka ka thënë? Mos dile dhe në TikTok pra. me fajrin çka ka thënë? Ai më çova motrën nga Elbasani, Ha? mi më gojën në aty në live me Gucci. Mi më O, gojën mos e dëgjo, lajm. o, o Seren, o Seren, mos i vini re memeve se vetëm ju gënjejnë. Giovanna nuk është gocë e keqe, vetëm ishte një gjakgjendësi në lojë, po mos i vini re. Dhe më mirë mbyllë fare, mos i vaj re memeve asgjë. Nuk është gocë e keqe Giovanna. Sidomos Alda, Alda nuk është gocë e keqe. Njoh shumë njerëz që më kanë fol shumë mirë për Aldën. A, mos mo, mos i lexo memet e ta vazhdosh. Më mirë mbyllë mbyllë që këtu, ta mbyllim këtë temë që këtu. La juve ju, dëgjoj se juve keni konfidenca me njëra tjetrën se jeni rrit bashkë, prandaj mund të vi të flasit e tyja. Nuk të ka ardhur në mënyrë, mbase ka dash vetëm të fliste në mënyrë që jeni rrit bashkë. Mos e mini, mos e zjasni nga meme. A erdhi me të keq, nëse s'erdhi me të keq? Nuk të ka nuk të ka ardhur me të keq. Alda vetëm ka dash me të fol me ça mendoj unë. Nuk është gocë e keqe. Ose ka unë Nuk thash është pra, gocë e keqe, vetëm mos Mos i lexo memet se do nxehin memet e do mendosh ndonjë gjë tjetër. Më mirë vetëm mbyllë, harroje sonte ça ndodhi e vetëm vazhdo ec para me karrierën tënde. Të po di. Ej, zë. Oh, me lot. Shimo. Po, veja ma kesë një. E zotin Apo veja me njerë. Aja sueti sa të kap një 200.000 euro e ika unë nga kjo bërrjet vlla. Do iki do marr namaze dhe do bëj vetëm hijra. Vetëm do largohem nga kjo sken vlla. La haula wala. Do iki do bëj hijra vlla. Marr rrugën e hijrës. Vangjeli e ka fajin vlla, kush tjetër do? Qa ka i Vangjelë më, si shumë Në vërtet, që ka e? Që ke më ti? Që ke më Vangjel? Vangjelo! O Vangjelo! Që ke më? Ja arabo po shqiptar, shqiptar jam vlla. Lexo komentin tim sot. Po më yje, ja, këtu jena, gjitha Vangjelin, thotë. E gjitha Vangjeli. Është Ai ka Vangjeli te fajet, ai. komentet. E ke Na i te thini komentet që tani, Vangjeli, çfarë na. ai që vjen poshtë dritares? Ki si vje këte e, shi? Pse vjen poshtë dritares kësaj gocësh ti Evangjel? Mos të mërzitni, thot Queen. Jo, më. I kjo të shej më betë shish. Kapën Evangelin, thot Evangeli ka fajet. Dhe me ranë si Evangeli, thoj në guq. O, lot. Futën Evangelin, thojnë. Futën çik Vangjelin, i thuaj, hajde tregoj një vend unë me një lopat. O, Guqi, kështë thot Jani, shko se e thot, ik deri në Fier, thot e qetësohuni, thot, le. Po po zgjat vite. Lin. Rri pse s'rri kur ka gjë? Vangjeli, pse s'je për ballë ti? Kur pse s'vjen rra? Hajde Vangjeli, hajde ti kosak. Pse s'vjen rrive tek e tek me mu? Mirë thot. O xhaxh, Dalin tek e jo tek. bje më mua këtë, o xhaxhi Titi. S'ka gjë, 57 vjeç jam unë, i dal tek e tek, vem, vem dore, jesa? O më rref, o e rraf, dalin live aty, bëjmë grusht, shnet. 20 vjet më i sa unë, 30. Po, mirë thot më. Vin mu- vin këtu të bë kot. Pse vin këtu? Mirë thot ai Astriti. O, hajde rrif ose hik. Hajde pe këtu. E Evangjel që do të rafi Titi. Ka për të grirë Titi Evangjel. Deklaratat njani. Ose të kemi marrë deklaratën, a? Mirë, mos e çaj bë, Mirë, mirë. s'po më rraf se në hunë e thyme e kam. E ka hunën e thyme. Unë kam thy një herë, unë unë vetë jam, unë nuk shoh mirë. Ndoshta nuk shoh mirë kështu, e kupton? O Vangjel, ka për të rrahur Titi Vangjel. Do të grit Titi Marrë Vangjel. deklaratën Astrit. Xhaxhi Titi ka për të, o, bobo, shë qa shpatlla ka, shë qa grushti ka. O e ka për të grirë, o Vangjel. Me këtë ku e ke unazën i Tek për tek grusht, tek për tek. Ani gjën, tek për tek grusht, jo kështu MMA, jo me munje, se me munje e pus. Në munje e ma, e pus, po bëja veç grusht po them. Oj, live hapu, Xhaxhi Titi ka për të rrahur Vangjel. Më mirë ik te Xhaxhi Titi shpejt. Po, me live hap, se po ti bërë. E, ai po deshi, kam thënë, ta lejm, ta lejm, ta vejn, ta, që- ta vejn orën, shesim biletat, a kupton? Shesim biletat, edhe grusht tek e E ka thënë Gucci atë Vejmë edhe apo. kukuret. Na, hajt ta shpërndajmë këtë ndeshje. Haj, Jo, ma Gucci në rreth. haj, Gucci në hajt rreth. ta Gucci shpërndajmë na këtë rref, ndeshje. nuk Gucci, Jo, çfarë jo, thotë? Gucci, Gucci në Gucci rreth. na rref, thotë. Gucci në rreth, na, na, na sakaton, na myt. Ai Na, servitën, Xhaxhi jo, jo. Titi, stafullah, Zoti na fal. Po, Jo, po i njoh njerëzit. hajt ta shpërndajmë këtë ndeshje për Vangjel. Jo, humbun këtë ndeshje. Jam i humbur unë Jo, këtë njoh, ndeshje. unë e njoh, unë e njoh boksin, Mund, unë mund. unë kam bo, unë kam bo boks kurse ai s'ka bo. A kupton? Unë as O, unë kam bo, Vangjel. ai s'ka bo. Kozak Vangjel, Vangjel Kozak. Një me një me Xhaxhi Titin live hapur. Biletat, sa ti lëm biletat Xhaxhi Tit? Bile dhe këm ki kap karikusin, vje. Ai ai unë po marr, e meqenëse jam më i vjetër, unë po marr shta, unë po marr 70% të fitimeve. Ai ose 60%, ai të marrin 30% se bolli koha, sa i marron për lekun mo. Ma kurra Ana je Xhaxhi Tit, ai ças bëri për Lim Hotin, i va Lim Hoti kamër ças bëri. Qa thua, ai përdori Serenën me u bëj famshëm. Prit, na fu, u fut, na futi live, mirë se na futi live kur më futi mu herën e parë. Po më morri, më bllokoi edhe live-in e djalit. Ma morri, se ç'a i bani live i djalit, kishte atë, kishte një 7 kë djali, atëherë ishte i vogël, se ç'a i bani, ja bllokoi edhe atë. Tani, Shi qa edhe thot tha, ti. Ama s'tit marrë. mas live-it tha, kena bëj live fuqishëm tha, ju takon një qerasën tha. Ani këtu. Mi po do ti që film mas live-it iku u zhduk. Ani. I thash unë kësaj. Ike, po me- Kush kush me qeras? Po ati mi hup 1000 lek. Ani gjën. Po Ai më nuk thon, flen po gjithë më thon, natën. po më thon shokët e mi që je si Schwarzenegger, si Arnold. Për zotin, për zotin Je si Habibit, po me Arnold. kape, mo- po me kape majta jeme. Një gjë, bani e kapje, mo, po mu xej gjaku, bani e kapje majta jeme. Ndoshta edhe se kap, po po e kapi. Ani këtu, po shat mallin zot, mos e hellsha në kot, ani gjën. Mos e hellsha në kot, py hajde më shtyjmë sorat. Po prita organizojmë ndeshje që mos të hapësh probleme me shtetin. Organizoni e bën. Ore, një gjë, E mu bë, kanë e përdor bëjmë mund. ndeshje organizim. E, unë kur kam qenë i ri, më kanë përdor mund sa të më kapshin më hillshin në ranë, bam, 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 ka 20 30 herë, derisa na vite me vjell kur bëshim munj. Ani gjë, kanë bërë stërvitje me Njerëz, hajde mund. ecim pak para me likes. Come on, që ne s'po na gjon asnjëri asgjë. Like and share të. Hajde yje. Nuk paguajnë këto më burr, nuk vinë me me vën bileta këto, nuk paguajnë bileta dhe guq. Na, ti ishte ti ishte ndeshja me ty me Vangjelin, unë paguaja deri në 500 euro. O guq, ma ne po e peti sa të mra futja grusht aty e pla- palos aty. Po, qa ke vëlla? Më la mua të cepi jot me peshirin. Jo, jo, po e pesa aty, po e peti sa të mra vaj mu. Pë, Po hini. po na e thash, la, më merr mua të cepin tënd me peshir. Po, Që e kam mundur kur me hedh. Mos kam lujt veç me shku vetëm aty, mër, jo. Organizim Sami Dubai. Sami Dubai na organizon një ndeshje të lutem. A, për zotin, nda kështë organizu, sa kështë organizon, se pasha të madhe zotin neshje të fuqi. Edhe me i sy jam e kisha bën atë neshje. Se veç me këtë kam fort, këtë, me këtë shoh pak. Ani gjan, me i sy e kisha bën atë neshje. A di ka sa vetëm unë ja kam inatin e guq. Ja, se ty, ti, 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 faleminderit. Ja, ja kam aty Jo, se ti, ti e hell, ti e hell në Vera- pa. Vera Ti e Gong. dërmon krejt, ti e dërmon. Ja zoti, ja kam pas inatin, që atëherë aty jo. E zot. Me lot. Ai është, ai, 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 një gjë, ai, s- ai nuk ndryshon më burrë, dhe. Nuk ndryshon, çka kemi bën? O yje, hajde yje Gjuni, hajde ku jeni yje? Kazak më. None motër, e, none motër e pas kujdes, ko- none motër ko zak bro që është kriminal. Po, po, kriminali i Të madh. luj të qesh i shtin, ej, të luj të qesh i shtin njerëzit nga rreth, se kriminal nuk është. Po, Ka të e shtin nga diçka ka rreth. bërini, o, o Xhaxhi Titi, i ka shty tërë fëmijët këtu ja me i vjedh lekun prindërve me i gjuajt gifte. Ashtu e ka bërë lekun ai. Po, ma. Ka zhgënjyer tërë rinin mini kartat e bankës të prindërit e më gjuani mua gifte. Ka lënë familjet fukarenja i Vangjeli Kozak Braçi. A, po, ta po, ta po, tash po, bo- tash po shpallet nën grata, pra. Do shpallet nën grata. Apo deni ja thidhon të aty, po, ha. Organizim ndeshjes. Xhaxhi Astriti kundra Kozak Braçit në boxing match. Biletat minimum varet ku tulesh, po je afër boksit atje ke 500 euro biletën. Vijnë ta bojnë neshin, i kam thonë. Vija me Ka të hapur behijen, ofertën. vija me behijen tek e tek. Ka të hapur ofertën. Për mu, kur dojnë ta bojnë, mbledhin edhe ai tifozat, na gjejnë një vend ku doni atje të kohë, koha mirë, e bëjmë në hapësirë për jashtë, e bëjmë neshin, tre raunde nga 3 minuta, s'u s'punë më tepër. Të më tregojnë që të bëj çik vrap një, të bëj stërvitje Kush po ti e ku ta them? Behijen me? Po si më? A me ti ma ballë. E po po bëjmë llafe këtu tash. I bani për mend. U rrafem sonte ne tash. Doni me dal live nuk e mani live-in. Majeni live-in, majeni. Po i thjesht të shkon polici, mos i kanë ju? Ua, mos i kanë këto? Ikën polici sonte ne. Mos ishte kanë vera Maastrichtin, u iku po komisariati sonte. Po po, më janë edhe këto si. Ashe e Gucci, sa ashe ashe foli me mua sikur ka u, u ka, ka ndryshu i fije. Thot paska dhe kështu njerëz si puna jeme, thot. Më shef Gucci mu pa se i dukem, thot çash ky. Po mi me se gjithë se kush A dukem në fije rob kodi Gucci pash zotin. Njeriu zotit je vlla, zoti e shkruajti, s'mund s'mund ndërhyj në çka ka shkruajt zoti. Baj shaka se unë jam mosh, baj shaka. Po ti mendon sikur kemi ardhur nga majmun? Apo a kam, ja bëni. Ata janë bini Po të them një gjë, dhe mia, nuk është të thonë. Jo në të them të them një gjë Xhaxhi Unë nuk Astrit. besoj te Beja. Xhaxhi Astrit, ta them një gjë. O Xhaxhi Astrit, ta them një gjë se unë jam rrit rrugëve. Jam rrit rrugëve Xhaxhi Astrit, po një gjë po ta them, e nuk po futem në muhabetet e fesë në gjë. Je gangster vlla. Je për zotin je gangster vlla. E diti se ndryshe flas e ndryshe menoj, pranoj. Ka kuptoj tash çfarë si? Po po t'isha qenë gardian burgu, di sa mirë do isha sjellur me to. Asnjëri, asnjëri s'do e kisha dënu, pranoj se s'mba kush mu. Si kisha dënu asnjërin, na? Si kisha kështu, si kisha torturu hiç fare, kisha dhënë me hongër, e dhanë, e dhanë, e dhimë, e dhanë. E kam zemrën e mirë unë për zotin, pranoj më shpirt, pranoj nuk e punë. Jena të mirë sa E kam zemrën e mirë, si Jena se- si familje këtë mirë. Jena të dashur, jena të respektueshëm, vetë zot na ru. Po njerëz. A gjë të pasë. A qa s'do kisha bërë vetëm 2 minuta të kisha me baban. Vetëm t'ja dëgjoja zërin 2 minuta babait. Po. A si Kisha shtrajt babi? shpirt. Ne, më thotë ti, Babi është i shtrajt për zotin, babi është i shtrajt. Mua më Babi vdiq është i prana shtrajt, unë kam babait. qenë Unë 28 vjeç kam qenë kur ka kur ka vdek babi mu, qenë i ri i shkreti. Brenda në dhomë burgu, më qasën të dhomë e tij e kishin mbuluar me çarçafe, vetëm e kishin lënë atje, sikur as nuk ishte njeri. As hasmin mos e pash në ato dyja. A moshë ke pas ti? 30 vjeç. I ri, Po, mënyra që- i ri edhe sot. Mënyra që ish ma bën më qasën para dhomës burgut, se e kishim dhomë burgu, e kishim brenda në burg, e më thanë e ke gjallë, i shtyta ata unë vetëm kur shikoj e kishin mbuluar me çarçaf, e kishin lënë aty shtrirë mbrave me çarçaf mbuluar, sikur s'ishte as njeriu. As hasmin mos e pash në atë gjë. Gjë e shtrenjtë për Burgu është si Burgu është si vdekje më dha mosha. Si arki Volvo. E shikon.